Shiko, secili nga këto kanë karakteristikat e veta dhe janë shumë të ndryshëm. Kemi Jorin, që për mua ka qenë një ndër banorët e mia të preferuara dhe e kam thënë dhe publikisht dhe unë rallëherë këtë vit kam parë një tendencë, një ngjashmëri të Jorit me Benjadën? Po e diskutoj... Do pësi ka pasur Arditi për Benjadën, ta di Jori, se disa e ke ndjekur, po? Po e diskutoja pak për para. Shiko, ngjashmëria është më tepër tek fakti që janë rritur në një kulturë që është ndryshe nga ajo e Shqipërisë. Janë rritur në Itali dhe po të shohësh batutat janë aty, sepse ajo Shqipja e thyër, le të themi, është e njëjtë si me Jorin, si me Benjadën. Ajo që unë po i thoja Jorit në backstage është... Problemi i saj ishte që nuk hyri që në fillim dhe nuk kishte një personazh që ta ngacmonte dhe ta ndizte që në fillim. Sepse Jori gjatë ditëve të fundit, ose më saktë javët e fundit, u bë shumë interesante. Dhe po ta vësh re, Jori ka qenë masivisht meme në TikTok me gallatat e saj, me mënyrën se si fliste etj etj. Kështu Jori ka qenë një të personazhet më interesante që ka treguar në këtë Big Brother, përveç të qenë rrit, le të themi, intrigant, me debate të forta, edhe me shakat edhe me atë buzëqeshjen e Jorit mund të arritë të dilte deri në finale. Sa i përket qetësorit, sigurisht më ka pëlqyer oponenca që ka bërë në fillim kur ka hyrë dhe e shihja pa diskutim një ndër finalistët dhe e kam shprehur dhe në fan club. Mendoj që deri diku i ra ritmi rrugës dhe unë nuk e kuptova arsyen pse ndodhi, ndoshta kjo për shkak edhe të ikjes së Oltës. Sigurisht, edhe të dy bashkë një penalitet, kishim ndërtuar një lloj harmonie te kuzhina me Jorin. Andikoi dalja Oltës tek, le të themi, sulmi jot ndaj Luizit. Jo, te sulmi nuk antikuar, por ishte një në momentet saktuara me Oltën, ne kombinoheshim shumë mirë edhe për të shlodh. Se gjatë jetës ti e ke përjetuar atje brenda, ke nevojë dhe më shplodh me dikë që mirë kuptohesh, jo se kuptohesh tamam në të gjitha aspektet. Kështu që largimi i Oltës, edhe pse ne ishim në një fazë që dhe mund të diskutonim, nuk duhet ta kursenim njëri tjetrin,